Më shumë se 1000 kalema trëndafilash janë shpërndarë nga bashkia Pogradecit për qytetarët në mënyrë që ata t'i mbjellin në kopshtet dhe lulishtet e banesave të tyre. Një nismë e tillë është ndërmarrë për t'i rikthyer Pogradecit traditën e hershme të kultivimit të trëndafilave dhe luleve nga çdo banor. Sipas Luan Balla, inxhinieri ndërmarrjes së parqeve dhe rekreacionit, që Pogradeci ta meritoi plotësisht emrin qyteti luleve, ka nisur dhurimi i trëndafilave në mënyrë që qytetarët i mbjellin oboret e shtëpive apo hapësira të tjera. Dhurimet kryhen pranë të trëndafilave dhe do të vazhdojnë çdo ditë për të gjithë qytetarët e interesuar. Ndërmarrja e parqeve dhe rekreacionit, Bashkia Pogradec, këtë vit mendoi të krijojë një traditë në marrëdhënie me qytetarët. Dëshira jonë ishte që në kopshtet e vilave, të shtëpive, ku të kenë mundësi, qytetarët të vinë të marrin kalema me gjithë rasti që ne bëmë krahasitjen e trëndafilave, dhe kishim dëshirë të krijonim këtë marrëdhënie. Kanë ardhur shumë qytetarë, kanë marrë, mund të ketë vajtur shifra diku mbi 1000 që janë shpërndarë. I kemi orientuar si t'i vendosin dhe i kemi ftuar çdo vit të vinë, të jenë të pranishëm. Po ashtu edhe për lulet që ne kultivojmë vetë, ju kemi thënë që të vinë, të marrin e farisjat e ndërmarjes dhe t'i vendosin për kopshtet e tyre, vila, vazo. Me këtë rast, ideja jonë ishte që gradualisht edhe qyteti zbukurohet. Një marrëdhënie për bashkët. Dhe e kthehet edhe traditës apo çka? Tradita është. Ne themi që tradita është, pavarësisht se puna s'mjafton asnjëherë. Po, e ndërgjegjësimi gradualisht e vëmëreq që qytetarët kanë dëshirë. Dhe dua të them, të theksoj dhe këte, përveç marrëdhënies me qytetarët, e me njësitë administrative, me shkollat, kopshet, kemi dhuruar dhe gjitha këtyre subjekteve, qofte subjekte privat, nuk ka rëndësi, për ne ka rëndësi të vinë të marrin dhe të zbukurojnë në ambientet e tyre. Bashkia Pogradecit i bën thirrje të gjithë qytetarëve, institucioneve, shkollave apo kopshteve që të marrin kalemat e trëndafilave për të krijuar mjedise të këndshme dhe plot aromë në të gjithë qytetin dhe jo vetëm.